Petje të ndërruar shikues, po fillojmë me përmbledhjen e ngjarjeve që e karakterizuan javën që lan pas në Gjakov. Kosova sot shënon 25 vjetorin e bombardimeve të NATO-s. Në një prononcim për televizionin Syri, qytetar të rrugës Luigi Gurakuqi kanë ndarë përjetimet e tyre gjatë periudhës së luftës, duke kujtuar shkatrimin e lagjes së tyre që kishte kulmuar pikërisht në fillimin e bombardimeve të NATO-s. Rruga Luigi Gurakuqi në Gjakov, që dikur quhej Muharrem Gazia, ka qenë ndër rrugët e Gjakovës që pothuaj se çdo shtëpi e saj është djegur gjatë luftës. Marsi sidomos sjell kujtime për banorët të këtushëm që e kanë përjetuar tmerrin edhe gjatë bombardimeve të NATO-s, kur paramilitarët serb u revoltuan dhe shkaktuan dëmë të mëdha për popullin shqiptar. Këtë lagje erë të nërë, gati 200 vetë mi konë, në ata e kurban bajrami, të konë të nisi të konë dita, dhe më thonë, me 22 u konë nata bajramit, ne mi ka 22, 23 dita bajramit, ne jemi dalë pikturit. Këtë lagje u bajt pikturit. Dojë në shu drejt për Shqipni, dojë në nalë ku kanë mujtë, vishë mi pështu kokën. Qëfar emocioni ke përjetu të jenë ato ditë? Me zvetë, pia se herët e mas, mo e qetë e njetë nuk e më konë. Kur mo e qetë? Edhe hisë mujtë me pa, kur farë zjarëja? Shkëlqimi ishte vetëm 11 vjeçar kur kishte folur për media, bitmerin që kishin shkaktuar serbët në 99-ën. Shkëlqim nga fota. Aje kujton atë periudhë si ndër momentet më të vështira për të, por ndihet i lehtësuar kur kujton çlirimin. Unë kam qenë 11 vjeçar, është intervista si fëmi, kam qenë këtu ditën e parë, dhe më thonë, gjatë luftës ne kemi qenë në Gjakov, edhe është momente, ka qenë momente shumë vështira, se kemi përjetu shumë për luften, ishte gjithë e djegur, shpitë rënura, u takoshim me disa nga banorë, nga disa nga të lagjes tu, në do kështë interesant që ikonim kush ka mbet, kush është gjallë, po unë i kam qenë vetëm fëmi, po e kam një farë, kështu një farë memorie shumë këfjallët nësaj në të kohë. Nesër bëhen 25 vite nga sulmet ajrore të NATO-s për të ndaluar gjenocidin e vazhdueshëm të Serbisë ndaj popullit të Kosovës, bombardime këto që zgjatën 78 ditë më radhë. Kjo kishte bërë që serbët në shenjë revoltimi të djegin dhe të vrasin civile dhe në komunën e Gjakovës, çka kishte rezultuar edhe me djegjen e qarshisë vjetër të Gjakovës. Shumë reagime në publik kanë gjallur gjatë gjithë javës prerja e drunjëve në afërsi të stacionit të autobusëve në Gjakov. Për shkak të kësaj situate, ka dhënë ndërheqje edhe ushtruesi detyrës së kryeshefit të stacionit të autobusëve. Pamjet e prerjeve të disa drunjve të cilat u publikuan dje në afërsi të stacionit të autobusve ngjallën diskutime të shumta në opinion. Shumë qytetarë përmes komenteve e dënuan këtë akt, duke e cilësuar si degradim të natyrës. Po ashtu dje nga ndërmarrja stacioni autobusve dolën me një reagim, ku thuhej se drunjt kanë qenë të kalbur dhe kanë rrezikuar kalimtarët. Mirë po edhe plani i renovimit të këtij objekti parashë lirimin e hapësirave, dhe sipas tyre ata drunj është dashur të larguan. Sot, përmes një njoftimi në rrjetet sociale dhe Komuna Gjakovës e ka dënuar prerjen e drunjëve, duke theksuar se ata nuk kanë qenë në djeni dhe se ky veprim është ndërmarrë pa lejen e komunës. Ky veprim ka ndodhur pa njoftimin dhe aprovimin e komunës dhe si i tillë është i dënueshëm. Ky nuk është rasti vetëm që po ndodh. Në të gjitha rastet do të ndërmirren masat e nevojshme ligjore dhe presim nga policia dhe prokuroria që dhe ata të ndërmarrin masat e duhura ligjore për këto raste. Dëmtimi i gjelbrimit dhe pronës publike është dëm i madh që i shkaktohet komunës dhe qytetarëve të komunës së Gjakovës. Apelojmë tek të gjithë qytetarët që kurdo që vërejnë veprime të tilla përpos postimit në rrjetet sociale, menjëherë ta lajmërojnë policinë dhe inspektoriatin komunal. Ne kemi provuar të marrim një përgjigje nga ushtruesi detyrës së kryeshefit të kësaj ndërmarrje, Agron Hoxha, i cili përmes telefonit tha se pikërisht për këtë shkak sot ka dhënë ndërheqje nga kjo pozitë dhe i njëjti refuzoi të prononcohet në lidhje me këtë çështje. Përmes një raporti, edhe policia e Kosovës ka bërë të ditur se është iniciuar rast asgjësimi apo dëmtimi i pasurisë. Në lidhje me këtë rast janë dërguar në mbajtje 3 persona, thonë nga policia e Kosovës.
Qeveria e Kosovës gjatë kësaj jave mori vendim që për një kohë të gjatë të siguroi mbulimin e trajtimit mjekësor për invalidët e luftës së ushtrisë shërimtare të Kosovës. Zëvendës ministri i financave Agon Dobruna ka thënë se si ministri fillimisht kemi në dispozicion 2 milion euro për këtë projekt. Qeveria Kosovës ka marrë vendim për mbulimin e shpenzimeve të trajtimit mjekësor të personave me status të invalidit të luftës në Kosovë. Agon Dobruna, zëvendës ministri i financave, punës dhe transfereve në një lidhje virtuale, tha se fondi prej 2 milion euro është një premtim tjetër i qeverisë për këtë kategori. Qeveria Republikës Kosovës ka marrë vendim që të mbështesë të gjitha shpenzimet e protezave për invalidët dhe veteranët e luftës. Do më thonë të gjithë ata që ka nevojë për proteza, ta shtetuti do t'i kenë falas nga qeveria e Republikës Kosovës përmes Ministrisë së Shëndetësisë, e cila në përbërjen e saj ka fondin shëndetësor të Kosovës të sigurimeve. Ne jemi të bindur bas kërkesave që kemi pasur në vazhdimësi, jemi të bindur që ky ka qenë një fond, një veprim i domosdoshëm për anën e qeverisë, dhe besoj që të gjithë ata që kanë nevojë do ta shfrytëzojnë mundësinë përmes këtij fondi për të rregulluar, sanuar apo çka do që duhet në lidhje me protezat e tyre gjatë vazhdimit të jetës. Madje Dobruna tha se verifikimi i aplikuesve do të bëhet sipas raporteve mjekësore. Këto 2 milion euro janë të ndara për fillim në fondin e sigurimeve shëndetësore dhe procesi i verifikimit do të shkojë përmes mjekëve adekuat. Mirë po, unë besoj që ajo që është më rëndësishme deri në fazën që po flasim, është që është dashur të gjendet një rrugë e duhur dhe afat gjatë. Dobruna gjithashtu tha se ne si ministri jemi të gatshëm të mbështesim këtë fond të planifikuar nga Ministria e Shëndetësisë për një kohë të gjatë. Ne kemi vendosur të kemi një proces afat gjatë të mbështetur financiarisht dhe që ta shëtutje të mos flasim më për këtë problem, po gjithçka të jetë zgjithshme kudo që ka nevojë për ndërim, për stanim, apo për protestere. Zëvendës ministri Dobruna gjithashtu citoi se mbulimi shpenzimeve jashtë vendit do të jetë për shërbimet që nuk i ofrojnë institucionet shëndetësore publike të vendit. Të mërkurën antarët e shoqatës Handicos kanë shënuar 21 marsin ditën e personave me sindromën Down. Me një varg pikash artistike, ata janë prezentuar para prindërve dhe bashkëmoshatarëve të tyre, të cilët shijuan se cilën performancë të paraqitur. Me një program të larmishëm artistik, organizata Handicos ka shënuar sot ditën ndërkombëtare të personave me sindrom Down. Tashmë organizimi i tij është kthyer në traditë, tha drejtoresha Handicos Brilonda Ballota. Gjithashtu shtoi se në të mundohen të përfshijnë sa më shumë fëmijë, jo vetëm me sindrom Down, por edhe me aftësi të kufizuara, në mënyrë që të zbulojnë tek ta talente të reja. Aktiviteti shkoi shumë mirë, si çdo vit organizojmë për ditën ndërkombëtare të personave me Down sindrom. Edhe këtë vit kemi organizuar një shfaqje me programe me vallëzim dhe aktrim ku kanë shfaqur talentet e tyre dhe potencialet e tyre personat me Down sindrom. Po kanë qenë të përzin edhe fëmijë tjerë që janë me aftësi të kufizuar. E fëmijët që morën pjesë në shfaqje teatrale në Vallëzim thanë se kanë shijuar pafund këtë experience. Sot kemi luajtur një shfaqje teatrale ku kemi qenë 4 aktorë. Unë jam shumë i lumtur për këtë që e kam bërë sot. Shpresoj ta vazhdoj edhe në të ardhmen. Sot kemi vazhduar këngën Valle Gjukovore, se kemi me këtë zonë sot Handikosit kemi vazhduar shumë mirë. Që shëtë është osia vazhdimit tonë, vëndë, si vëndetarë. Në dhjetor 2011, Asambleja e përgjithshme e OKB-s shpalli 21 marsin ditën botërore të sindromës Down. Çdo vit rreth 3.000 deri në 5.000 fëmijë lindin me këtë shregullim kromozomik. Personat me sindrom Down vazhdojnë të përballen me sfida të ndryshme në të gjitha aspektet jetësore, të cilat u pamundsojnë atyre jetën e dinitetshme dhe realizimin e të drejtave të tyre, të cilat burojnë nga kushtetuta dhe ligjet tjera të Republikës së Kosovës.
Problemi i qenve ndaca ka filluar të bëhet gjithnjë më i madh. Shqetësimi i fundit lidhet edhe me sjelljen e qenve nga rajone të ndryshme. Në lidhje me këtë situatë, komuna ka kërkuar ndihmën e policisë për identifikimin e atyre personave që sjellin qen nga zona të ndryshme. Shumë qytetarë kanë adresuar ankesa në redaksin tonë të cilët kanë shprehur shqetësimin e tyre në lidhje me qenë të ndacak. Sipas tyre, ka prurje të qenëve nga rajone të ndryshme të cilët janë kthyer në rrezik permanent për qytetarët. E këtë ka pohuar edhe menaxherja e kontratës për trajtimin e qenëve ndacak, Albana Hana Bakolli. Kësi herë ka ndodhur një problem tjetër për shkak se vinë grupe të reja të qenëve nga rajone të ndryshme. Operatori ekonomik i cili i trajton qendën ndacak, gjithmonë del në teren me kërkesën tonë, ku kemi kërkesa të vazhdueshme nga qytetarët për trajtimin e tyre, i trajton, i kastron dhe vijnë raportet me foto, dalim edhe në teren, domethënë zyrtarët e shërbimeve publike zakonisht dalin në teren, se dalja në teren për trajtimin e qenëve ndacak bëhet vikendeve në mëngjes, prej orës 5, po trajtohen edhe në raste emergjente kur kërkojnë prej qytetarëve gjatë ditëve të javës. Ajo tha se kontrata për trajtimin e qenëve është aktive dhe menjëherë pas përfundimit pritet të lidhet tjetra. Gjithashtu tha se ka kërkuar bashkëpunim nga policia rajonale e Gjakovës për verifikimin e kamerave të sigurisë në mënyrë që të gjenden personat që po i sjellin qenë në qytet. Kam kërkuar bashkëpunim me policinë e Kosovës për verifikimin e kamerave dhe patrullimin. Këta qenë zakonisht hudhen në hyrje dhe dalje të komunës, ku fotot që na kanë ardhur në rrugën Bujaroka të re dhe në rrugën e re për Prizren. Ata vinë natën dhe kemi kërku bashkëpunim nga policia. Policia ende s'ka këtë përgjegje dhe besojmë në bashkëpunimin e tyre se gjithmonë kemi pas bashkëpunim me policinë për verifikimin e personave të papërgjegjshëm që nga rajonet tjera vinë qenë të ndacak. Qytetarët që ne intervistuam thanë se ndihen të rrezikuar çdo ditë nga qenë e ndacak. Ajo rrezik është, i herë për të moshumit, dalin e rrinë për parqe, rrinë për vende me pushuve me dal, edhe në zonë se qështu, mija dalin qështu, është për zotën në nukon regullë kjo, po duhet me morë mosa, ose është qëtëti, ose dishka me po, me ta duhet me po. Mi avë gjithë i strehim, si jenë bo shumë. Qenë, s'kanë fejnë, njështë jenë pa dërgjës, e mbanë qenën, atre e hupë, gjëna. Gjëna, më vetë njëmë Gjermonie i shosë, qëtë i majnë qështu. Jo, me i maldretuve, me i lëshuve. So kak, a i kutë lëdhet, mundet me ngronë thmin, të madhin, besa plakin, plakën. Kjo rëziki, me i madhin. Po, në përparkë shumë, s'ka bova ki halja me më lëshu, ja. Propozu, pak mi pastru, më smilon më shtu, e dyta pak mi trajtu dhe mi mordi dikun mi u shy ka pakem me se orë zhjuna. Ki për shemull tek parki i madhës Gecës, janë përmi 20 qanë, edhe aty kalohen fëmi për më shku në shkollë, plesh për më shku në dëgoj e sen, edhe janë të rrezikuar për jetë. Si pas Hana Bakallit, në vazhdimësi është krijuar edhe konflikt nga grupet të ndryshme adhuruesisht të qenëve ndacak dhe qytetarëve që ndihen të rrezikuar. Andaj edhe puna rreth trajtimit të tyre është të jetë ndjeshme. Ligji që ndalon konsumimin e duhanit në ambiente të mbyllura nuk po respektohet si duhet. Kështu mendojnë disa nga qytetarët e intervistuar gjatë kësaj jave. Ata thonë se duhet pasur kontrolla më strikte që respektimi të ndodhë vazhdueshëm. Në të kundërtën, do të vazhdoj të konsumohet brenda pa ndonjë problem. Me qëllim të mbrojtjes së shëndetit publik para ndalimit, vendjesimit dhe edukimit të shoqërisë mbi efektet të dëmshme të duhanit, gjatë vitit të shkuar Qeveria e Kosovës pati formuar Këshillin ndërministror për kontroll të duhanit, por duket sigur ende nuk ka zbatueshmëri të plotë ky ligj. Disa nga qytetarët e intervistuar deklarojnë se kanë hasur shumë shpesh në konsumim të duhanit në ambiente të mbyllura. Mum ka befasuar që një kohë gjatë nuk e kanë vazhduar këtë. Këto dënime, këto masa se vërtet, jenë ka të e kalojnë. Mu bilim befason kur në këtë kohë kanë fillu me hi familjar edhe shumë me fmi, e aty pijet duhoni pa ndalë, va. Ndo shtë ato tash dënimet nuk do më thonë që me qenë me njerë drakonike, po me shku pak shkallë ma shkallë,
se ne shqiptarët e kemi dëshirë me njëra kapim me hazë, e më ndej i largohemi, kështu që unë e shok shumë të arsyshme. Qatar në fillim ma kishin frikë, tash në zdo lokal është të përdor dohoni. Po është ligjë shumë i mirë, nëse respektohet. Po unë këm pas disa rase që nuk po respektohet, ashtu si që duhet. Po mirë është po respektohet. Por ka edhe duan pirës të cilët edhe për kundër që kanë dëshirë kafën të shoqrojnë me një cigare në lokal, prap janë të mendimi që duhet respektuar. Unë për veti që jëmë duan pirës, kom dëshirë që edhe këtu në mi pi një kafe, mi pi me një cigare. Kështu që ma mërë me në që është gabim që ndalojnë. Ose ajo tjetër, dhe më thunë edhe ajo është edhe donës në pa tjetërin, se i mundet me thithë ma shumë se unë e tymin. Kështu që apet pajtohem, dhe më thunë, me vendimin që e kanë pru për mes mi pitë honin. Blenë të cekët se në Kosovë aktualisht janë 57 inspektor sanitar që merren me mbikëqyrjen e zbatimit të ligjit kundër duhanit. Pra mendohet se ka munges inspektorës që kontrollojnë zbatimin e ligjit kundër duhanit në Kosovë. Autoritetet kompetente mund të kenë shumë vështërsi në monitorimin dhe zbatimin efektiv të ligjit të duhanit. Albi Canës nga Gjakova i është dashur të hap një tjetër biznes në Turqi, për shkak se në Gjakov nuk gjeti punëtor të mjaftueshëm për të rritur kapacitetet e biznesit ekzistues. Ndërkohë shoqatat ekonomike në Kosovë, të cilat përfaqësojnë bizneset, kanë paralajmëruar se mungesa e punëtorve do të bëhet një nga problemet kryesore të rritjes ekonomike në vend. Pas liberalizimit të vizave për Kosovën është menduar se sfid do të paraqes ikja punëtorve. Përgjat një vështrimi në qytetin e Gjakovës, vetëm disa nga bizneset mbanin bishkrimet kërkojnë punëtor. Albi Cana, menaxher në fabrikën e rrobave në Gjakovë, thotë se punëtorët që ka të mundësuar janë që shumë vite dhe nuk kanë ndërruar vend punimin. Me që ne me të ndrejtenim nuk kena pas në ikje të punëtorve, sepse kemi klasë një punëtor pak matë mushuar, që kemi që një kod gjatë të punësune në fabriken tonë. Nuk është njëmë që kara fuqia punëtore, por interesimi për të punuar kara në dukshëm. Tek pjesa e rinis, për shembull, gjithë interesimi është vetëm Evropa ose vendet Skandinava. Mirë po për zgjerimin e biznesit të ti, i është dashur të shkojnë në Turqi, pasi nevojat për numër më të madh të punëtorve nuk i përmbush qyteti ynë. Kam pas një kërkes për shembull për shtimin e kapacitetet të produse, dhe jëmë dëtëru të drejtuam Turqi. Atje kam një kapacitet bajegi të madhë prodhus dhe më ndimë më kështut edhe me qenë se kam jetu atje dhe vepru, më është në gjithë shumë. Po normalisht kuptohet njëmë sepse atje është me banor, dhe më thonë gjithë Turqi është 80 milion banor, është me letë fuqia punëtore, sasia me shpejt, koha, gjitha gjërat, që me ndimojnë. Shoqata ekonomike në Kosovë, të cilat përfaqësojnë bizneset, kanë paralajmëruar se mungesa punëtorve do të bëhet një nga pengesat kryesore të rritjes ekonomike në Kosovë. Në ditën botërore të ujit, përfaqësues nga KRU Gjakova kanë bëjtur një takim të përbashkët me nxënësit. Atyre ju janë dhënë leksione të ndryshme se si duhet kujdesur për ujin e pijes, si duhet menaxhuar atë dhe çfarë përkushtimi duhet të kemi si shoqëri ndaj burimeve natyrore të vendit. Sot në ditën botërore të ujit, kompania rajonale ujësjellësi Gjakova ka organizuar aktivitet në lokacionin e impiantit të drejtimit të ujrave të ndotur, ku dëftuar kanë qenë në zënës të një shkolle. Dafina Syla Dina, zëdhënëse e kësaj kompanije, tha se ky aktivitet është bërë me qëllim të tërheqjes së vëmendjes për kujdesin ndaj ujit të pishëm dhe të apelimit të gjithë të ndihmojnë në administrimin dhe menaxhimin e burimeve të ujit të pishëm. Jo vetëm në ditën botërore të ujit, por ne si kompani rajonale e ujësjellësit jemi në luftë të çdo ditë sa i përket të ngritjes së vetëdijësimit dhe ndërgjegjësimit të opinionit për ruajtjen e ujit të pijes e kryesisht rrjetit të kanalizimit. Të mos dëmtohet ai, sepse siç e dini çdo
materie e ngurtë e cila hudhet në rrjetin e kanalizimit të dëmton atë, duke ndikuar në cilësinë e jetës suaj, po ashtu edhe të gjithë ambientit ku ju jetoni e veproni. Do ju kisha lutur që gjitha mesazhet që i merrni këtu sot, t'i shpërndani edhe tek të tjerë, t'i shpërndani tek familjarët tuaj, tek shokët tuaj, dhe të gjitha ata me të cilët ju jetoni dhe veproni. Visar Hasi foli për funksionimin e punës së kompanisë ujësjellësit dhe impiantit të ujërave të ndotura. Si kompani regionale, kemi shtrirje të mëdha prej Bistricës dhe qenit ku marrim ujin me kanal drejtues 7 km, vjen është një licenë akumulus dikon 117 milion metra kub ujë, prej aty trajtohet në fazën e përpunimit të ujit, me një rjet distributiv mbi 1200 km rjet, është punë e madhe që bojnë ekipet e Kru Gjakovës, me një kostot madhe financiare. Ai ujë vjen shpit tona, e shfrytëzojmë për mjete higjenike, për banjo, shkon në gypat e kanalizimit, vjen trajtohet në impiantin, e ujra ndotra dhe del si uj poster në lumin e renik. Ndërkaq, mysafirët që ardhën të njihen ka afër me punën në impiant u shprehën mirënjohës për mundësinë e dhënë. Është shumë e rëndësishme që të gjithë janë të pranishëm për ditën botërore të ujit dhe gjithasi janë dhe të informuar se sa është e rëndësishme kjo ditë dhe gjithashtu uji për jetë, në përgjithësi për funksionimin tonë, por është edhe një gjë shumë e mirë që nxënësit e shkollës tonë sot kanë mundësin që të shohin inxhinierin në veprim. Fjolla Lasku, shefe impiantit për ujra të ndotura, prezentoj para nxënësve mysafir punën që realizohet këtu në baza ditore. Qeveria Kosovës edhe këtë vit ka hapur thirrjen publike për sektorin e bujqësisë, thirrje kjo që do të qëndrojë e hapur deri më 12 prill. Nga drejtoria e bujqësisë në Gjakov kanë bërë të ditur se interesimi i aplikuesve këtë herë do të jetë më i madh pasi që janë rritur subvencionet për kafshë të mëdha. Po vazhdon të jeti hapur për aplikim programi për pagesa direkte subvencione për vitin 2024 nga Ministria Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural. Subvencionimi për lopë qumështore është nga 90 euro për krerë. Është rritur këtë vit për kraja për kafshët e imta nga 25 euro në 30 euro për krerë, konkretisht për dhitë. Gjithashtu, dyfishimi për krajes është për kafshët e mëdha nga 90 euro sa ka qenë në 180 euro për krerë. Ndërkaq, interesimi i fermerve është rritur dukshëm nga viti në vit, kështu pohon edhe drejtori i bujqësisë në Gjakov, Gani Hajdari. Është interesimi i fermerve që të aplikojnë në të mbjellrat e tyre, në breqetet e tyre, për subvencionim. Në sektorin e bujqësisë gjithmonë kem rritje të hapa të vegjël, po të sigurt. Është shumë normale që gjithmonë ku të kem rritje të subvencionimit, kemi edhe rritje të prodhuesve fermer. Bletari Halit Hajdari tha se subvencionimi për blet është jo shumë i madh, por prap se prap është në ndihmës për të. I kam 50 kushere blet, po du në pak e shumë më ardhe me apliku për më në një mund, ishka pak më tepër, po me gjithë se pak janë, 20 euro, po 10 euro, vësa për në jopin, po pak janë. Për në shpenzimit, mjaht mira, po du të mi majt, po du të edhe dalin, as dalin, gjithë dimnin mundohesh, del, pra në verë, zdijet ato që shkën, se blet, as i blet, mua din, që zdi kush. Dhe, kjo është një një e vogël, po bolo, për njeve, apet për në del, diska për mi blet që to i lasin, që to se në shka i kemi shka duhet, për blet mi mojt edhe mi rrit numër. Thirrja do të qëndrojë e hapur deri më 12 prill në orën 16. Vitin e kaluar nga Komuna e Gjakovës janë subvencionuar rreth 1400 fermer me pagesa direkte. Numër paraqësisht i njëjtë pritet të jetë edhe këtë vit, tha Hajdari. Këtë javë është rikthyer në transmetimin e televizionit Syre dhe Top Radios emisioni Mëngjesit, ama mirë këtu atje aktori dhe moderatori Edi Kastrati edhe këtë sezon ka premtuar një laramani rubrikash për gjatë 2 orëve sa do të zgjas emisioni. Kështu do rinis zyrtarisht emisioni ama mirë këtu atje.
Moderatori, aktori Edi Kastrati, por mas mikrofone të Top Radios, do përcjell të dëgjuesit informacione në mënyrë argëtuese. Çdo ditë nga hëna në të premtë, me fillim nga ora 8 në ekranin e televizionit Syri, rikthehet emisioni mëngjesit Ama mirë këtu a atje. Njëjtë si në sezonin e kaluar, do të moderohet nga aktori Edi Kastrati. Se i nevojit të skemës programore një emisioni tillë, e thot edhe vetë drejtuesi emisionit. Por rikthehet emisioni i shumë pëlqym, ama mirë këtu atje, po besoj që kemi me arrit me këty një atë pikë ku ka qenë, sepse pauza ishte pak ma madhe se ajo që është planifiku, po me gjitha të po këthejet edhe po besoj që qytetit Gjakovës i nevojitet një emision i mirë i mëngjesit, kemi shumë njerëz dashamirë, kemi shumë dëgjus, shumë shikus në mbarë, botën kisha me thonë, sepse e dim shumë mirë që kemi pas edhe mesazhe nga Australia, mesazhe nga Zvicra, Suedia, Danimarka, mbar diaspora shqiptare. Edhe po besoj që është momenti me u rikthy prapë, edhe pse angazhimet e mëdha dhe punët kanë qenë ato të cilat na kanë lënë deri tash pa misionin, po shpresoj shumë dhe po besoj që do të rikthehemi aty ku kemi qenë. Cilat janë risit që priten apo na zbulon diçka? Risit nimit kemi me apre flokt në emision, nëse pranon kuptohet, edhe kemi me torturu nimin maksimum. Risi ka me pas, risi ka me pas, do t'jenë tri rubrika tjera të reja, po besoj që është shumë mirë publikun me lon pakës me u surprizu edhe me na përcjell çdo ditë prej tonës ditë premten, prej orës 8 deri në 10, jemi live, jemi me juve, jemi këtë bashkë. Se për çfarë duhet për cilëre emisioni, Edi si gjithmonë ka një përgjigje. Për me çku dita mirë, për me pas një ditë pozitive, sepse ne ju japim vetëm gjanat mira, gjanat bukra. Që ka thonë kënë ardi. Edi, për më sfizgjohat ma shumë që miluna dhe publikun mi po vetë emisionin, më kënë ma kurios, atëherë vetëm të regona dhe kështu për fond, ama mirë këtu atje. Është shumë ma mirë këtu se gjithë kënë botë. Informacione, kuriozitete, të qeshura pa fund, muzik e gjithë shka na duhet për të njësur ditën sa më mirë. Na ndisni të mërkurë në orën 8 në televizionin Syri. Ndoqët përmbledhjen me disa prej ngjarjeve që karakterizuan javën që lan pas në Gjakovë, ndërkohë ju vazhdoni të qëndroni me programin ton. Mirëmbetje.